Faktori dytë që futet tek një personaliteti i këndshëm është ai i elasticitetit. Një cilësi e shkëlqyer kjo. Është aftësia që të përshtatesh mendërisht dhe fizikisht në çdo lloj rrethane apo mjedisi pa humbur vetëkontrollin dhe vetëpërmbajtjen. Kjo mund duket dhe është disi e vështirë, por nëse doni të keni personalitet tërheqës dhe të këndshëm, duhet jeni të aftë, ktheheni sërish nëse dikush ju tërheq në rrugë të gabuar. Të qenët elastik është tipar i njerëzve të hapur, do me thëni atyri që kanë mundësi që të paraqesin interes të madh edhe për të tjerët dhe që shprehen lirshëm. Tipat e mbyllur nuk parhen elastik. Një tip i tillë e mban mendjen vetëm tek interesat e tij të ngushta dhe interesohet shumë pak për të tjerët. Personi elastik i ka emocionet në kontroll të plot në çdo çast. Pra, ju duhet të kontrolloni emocionet tuaja në çdo çast.